As për mbytjet dhe as ndotje e kanalit të ujrave të larta nuk janë të panjohura për qytetarët dursak. Veçanërisht, problematika bëhet më e ndjeshme në periferi. Shirat e ditëve të fundit kanë rritur frikën mes banorëve të Ishkënetës, pasi nëse do të vazhdojmë pa ndërprerje edhe disa orë, ato rrezikojnë që kanali i mbushur me ujëra të shiut, por edhe kanalet sipërfaqësore që derdhen në të futen në mjediset e banesave. Banorët shprehen se kjo gjendje është e njëjtë prej rreth 20 vitesh, ndërsa situata në vend që të përmirësohet shkon drejt përkeqësimit. Në këtë zonë mungon edhe infrastruktura duke thelluar problematikën. Kemi 20 vjet po banojmë këtu. Prit sot, prit nesër të vërë dorë shteti, të vërë dorë dikush, është e vështirë. Qatë të më. Tash a banojnë njerës këtu, a banojnë në fëmijit vegjën, a banojnë në pleqë, që s'kanë mosi me dalë, me hyrë, rrugëve, rrugët të pashtruara, kanalit si që shefë. Ka shqecime se në rrimë me jetë e të natëm, me frikë, që po, po në frejtë kanali, e blokojnë që bështë, a bloku me urat të vogla të eshe, edhe dhe lujë në borë, rizikana më me në ujë në zëza me metorina, pis leqe, këto s'pon leqe janë, nuk është një gjanë për ti të pasër. Ne të nga panë që dipi le bëmë e pastru venin, kështu i në mësu, u am lindu me këtë lojë situatet. Këto ujë në zëza hapën në për parcele, në për shpijet, në për gjithë kërë, në për shpijet e banorëve. Banorët janë ankuar vazhdimisht dhe premtimet nuk kanë munguar, por deri tani problematika është e pazgjidhur. Ndaj, ky do të jetë një dimër më shumë mes Baltës dhe ujërave të Zezës.